Horoskopi ditor e premte 17 shkurt 2023. Dashi, për fat të mirë, jeta juaj në çift do të jetë shumë e animuar sot. Do të bëni edhe gjëra të cilat më parë as nuk i kishit menduar ose ju dukeshin të tepruara. Kur zemra flet, asgjë nuk e ndalon dot. Veqarët gjithashtu do të realizojnë takimin që e kanë pritur prej kohësh. Lidhur me financat, duhet thënë se nëse do t'i vini fre vetes, çdo gjë ka për të ecur mirë dhe nuk do të keni tronditje. Demi, nuk do të mund të jeni as pak të qetë sot ju të dashuruarit pasi ju jetë, do t'i keni kundur gjithkohës, debatet me partnerin do t'jenë vazhdueshme, madje edhe për gjërat të kota. Beqarët do të bëjnë mirë të dali në kohën e lirë dhe jo të mbyllen në shtëpi, pasi vetëm ashtu do të mund të gjejnë princin e kaltër. Në planin financiar do t'jeni të pallogjikshëm dhe duke shpenzuar pa fund, duhet të keni probleme shumë shpejt. Binjakët, jeta juaj në çift do të marrë drejtimin e shumë pritur gjatë kësaj dite. Jupiteri do të ndikojë pafund dhe do t'ju nxisë të shprehni ndjenjat dhe të përgatisni edhe surpriza për atë që keni në krah. Beqarët do të kenë disa takime, por do duan më shumë siguri për të hedhur hapa më tutje. Në planin financiar, yjet do t'ju këshillojnë mirë dhe do e mbani gjatë gjithë kohës situatën nën kontroll. Gaforia, do t'jeni rival të fort me partnerin tuaj sot, por kjo gjithçka për mirë. Gjithsecili do të mendoj të bëj surprizën më të bukur dhe do të mundohet që çdo çast jeta të jetë sa më emocionuese. Shfrytëzojeni çdo moment sikur të ishte e fundit. Veqarët do të kenë flirte interesante, por asgjë më shumë se sa kaq. Buxheti do të jetë goxha i mirë. Do të dini si të organizoni atë dhe çdo shpenzim do e bëni me llogari. Luani, për të dashuruarit, kjo sotmja ka për të qenë një ditë e qetë e mbushur me ngrohtësi dhe sensualitet. Buzëqeshja do të mbizotrojë gjatë gjithë kohës në fytyrën tuaj. Veqarët do të merren me gjëra më të rëndësishme se sa kërkimi dashurisë, kështu që statusi edhe sot do të mbetet i njëjtë. Financat do të kenë kaq shumë përmirësime saqë do t'ju duket edhe vetë çudi për ndryshimin e menjëhershëm. Virgjëresha, mundohuni që edhe nëse do të keni shumë punë, të mos e lini pasdore partnerin tuaj gjatë kësaj dite. Her pas here ai do të ketë nevojë për mbështetjen tuaj dhe për disa fjalë të ngrohta. Beqarët do t'i bëjnë të gjitha përpjekjet për ta tërhequr pas vetes një person që pëlqejnë dhe do t'i arrijnë qëllimit. Gjendja e financave ka për të qenë mirë dhe mund të bëni edhe investime më të mëdha. Peshorja, sot do t'i mendoni gjërat me shumë kujdes, ju të dashuruarit dhe do të ngrini edhe pikpyetje për jetën në çift. Nëse keni ndonjë dyshim, më e mira do të jetë të flisni hapur me partnerin se sa t'i mbani ato për brenda apo të bëni gjëra fshehurazi. Veqarët do të kenë takime, por përveç aventurave nuk do të ketë asgjë më shumë. Në planin financiar do të keni sukses me shumicë. Akrepi, për të dashuruarit kjo ka për të qenë një ditë e zakonshme dhe pa ndonjë emocion më tepër nga më parë. Mundohuni të paktën të mos debatoni për gjëra pa vlerë. Për beqarët do të jetë ditë e shkëlqyer, ata jo vetëm që do të kenë takime, por mund të ndihen edhe gati për të filluar lidhje pasionante. Buxhetin me pak mundi arrini ta mbani gjatë gjithë kohës të stabilizuar. Shigjetari, dita e sotme nuk do të jetë shumë e mirë për ata që janë në një lidhje, sidomos mëngjesi dhe dreka. Mund të lindin debate, sidomos për shoqërinë që frekuenton gjithsecili. Beqarët do të ndihen më gati se kur për të filluar edhe ndonjë aventurë kalimtare, vetëm që të mos qëndrojnë më vetëm. Financat nuk do të jenë as pak të këqija, me pak durim dhe këmbgulje mund të arrini edhe ndonjë përmirësim. Britsjapi, jeta juaj në çift nuk do të jetë në gjendjen më të mirë të mundshme gjatë kësaj dite. Merrni sa më shpejt disa masa në mënyrë që situata të konsolidohet dhe të vinë përmirësimet. Veqarët do të kenë takime, por nuk do të ndihen shumë të sigurt për të hedhur hapa të rinj. Në planin financiar do t'ju duhet merrni masa dragonike në mënyrë që gjendja të ketë përmirësime. Ujori,
Planetët do e mbrojnë gjatë gjithkohës sot jetën tuaj në çift dhe nuk do të lejojnë për asnjë çast që mes jush dhe partnerit të ketë debate apo mosmarrveshje. Edhe beqarët kanë për të pasur një ditë goxha të mirë. Jeta e tyre do të marrë rrjedhën e shumë pritur. Financat me vështirësi do t'i menaxhoni sepse kufizimi i shpenzimeve nuk është pika juaj më fort. Me pak mundim, por do t'ja dilni të mbani situatën nën kontroll. Peshqit. Mërkuri do t'ju bëj më romantik gjatë kësaj dite dhe marrëdhënia me partnerin ka për të qenë shumë e bukur dhe emocionuese. Beqarët nuk do të preferojnë për asnjë moment të dalin me personat që do t'i ftojnë, duke humbur kështu mundësi të shkëlqyera. Buxheti, jo vetëm që do të menaxhohet me kujdes prej jush, por do të gjeni edhe mënyrat më të mira që shumë shpejt gjendja juaj të përmirësohet.